Nëse kohët e fundit nuk po merr një asnjë njoftim nga mesazhet apo nga iMessage, në rast se jeni një përdorues i iPhone, atëherë nuk duhet të shqetësoni sepse nuk jeni vetëm. Në fakt, shumë përdorues kanë raportuar këtë problem në Apple Support dhe me sa duket ka një bug në iPhone që shkakton këtë problem. Problemi konsiston në mosmarrjen e njoftimeve sa herë që ju merrni një mesazh dhe në fakt nuk merrni as atë ngjyrën e kuqe me numrin sipër se sa mesazhe ju kanë ardhur. Gjëja që bën më komplekse këtë problem është fakti që ndodh her pas here dhe ka raste të tjera që nuk ndodh ky problem, pra i merrni mesazhet në mënyrën e duhur. Dhe në raste të tjera fatkeqësisht ju duhet të shkoni manualisht tek mesazhet për të parë në rast se keni mesazhe të reja. Fillimisht u menduan fakt që ky ishte një problem për gjithë përdoruesit që kanë një iPhone 12, por rrugës u zbuluar që ky gjë ka ndodhur edhe tek përdoruesit që kanë një iPhone 11, një iPhone 7 e kështu me radhë. Pra me sa duket është një problem dhe një bug në iOS 14.2. Tani logjikisht arrim të kuptojmë, duke qenë se ka patur shumë raportime nga përdoruesit lidhur me këtë problem, që Apple është duke punuar me këtë, për këtë gjë në sistemin e ri iOS 14.3, i cili momentalisht është në versionin beta.